Janë ende në pritje të trupit të pajit, por të pamen e kanë hapur. Familjarët e 15-vjeçarit Adrian Ramadani, i cili vdiq të shtunën mbrëma pasi u godit nga treni në Zvicër, thonë se nuk kanë shumë informacione se si ndodhi rasti. Ka ndodhur aksidentalisht goditje nga treni, ky ka qenë me shok, e ka godit treni dhe ka ardhur deri te rasti tragjik. Familjari jonë është djalë Hasreti. Dita nuk dihet, por varrimi do të bëhet në fshatin e ti në Panërs të Malisheves. Për mënyrën e varrimit edhe procedura tjera jemi në pritje procedurave nga shteti Zvicran dhe varrimi do të bëhet këtu. Mediat zvicrane kanë raportuar se në stacionin e trenit të shtunën mbrëma ka pasur grindje mes dy grupeve të rinjëve, por familjarët e 15-vjeçarit thonë se nuk kanë më tepër informacione. Me gjithë dhimbjen që kanë, familia bën thirrje që kushdo që ju shkon për kryeshnosh të respektoj rregullat anti-pandemi që të mos bëhen shkak infektimi.